kus më kupton ti, ti që gacmon bën dhe ti e ke kuptuar tipin tim. I ke kuptuar njerëz. Po ka për parësia, do më kam. Më fal pak. Si ka mundësi që ti të vesh nga hiçi dhe unë të të përgjigjem ashtu? Am ke një armë. Po si te, më ti sa unë, ma bëti ashtu? Do të jore, seriosisht e ke? A ke seriosisht apo më shaka? Dhe nëse ti do ma kisha të moment, unë nuk e mbaj unë qesh, e kuptuar? Kur duat të gacmoj. Ti zgasmon me dhe unika, vazhdova. Do ne ti shkove të do me dëshira me dhejtë në ljudit, zgasmon që kriken, se vajta dhe ata, shë dhe erionet, qëfar të bera. Pyte, o, tani pyte se nuk të justifikojë mund për buda dhe nëse e kam, ashtu e kam. Se shpete ma jo? Prit, pra, prit, prit të të sjaroju, prit të të sjaroju. Dhe ti nuk kteve, dhe ne të fam nga pasyra, ta e lula nuk kteta, se e njom punë si është rikja. Është Se i ta shullit gacmoje, rikën e tuaj, që ke me ledionën.